Përshëndetje, miq të dashur. Shkojna në videon e radhës. Edi Rama, plepi i sorrave. Shkojna, miq, ta ndëgjojmë, se unë nuk pe kuptoj çka po thot. Shkojmë të dëgjojmë, i lutëm, të diskutojmë së bashku. What is Kam marrë me vete një dy, jo medalje, po kam marrë me vete, sot flisja me ca gazetarë që kishin ardhur nga Europa. Edhe ata të hutuar, se u çmend bota. Rrinë të tërë atje me atë gishtin kështu, fsh, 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 edhe aty dalin, pum, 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 pum. U prish dynjaja. Fsh, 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 pum, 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 oh, oh, oh. Edhe pastaj janë dhe ata që janë ca në protestë, për shembull, ata s'flasin fare, ata vën kamerën kështu e bën. Edhe këtej tak del njëri ande. Pastaj vë kamerën, hop. Edhe i vën dhe një muzikë, i vën dhe një muzikë, rrotullohet dhe imazhi 200.000 like. A dëgjuat, miq, unë nuk pe kuptoj, miq, çka po thot. Ai, hi, hi. Për si të bëhet, është problem e kuptu këtë njeri. O, Edi Rama, zoti kryeministër, a pe di që është ka bëhet për jashtë në abur? O, ju njerëz të mirë që një ulët të përpara, e që pirani që plak. A pe di që është ka bëhet për jashtë? A pe di sa njerëz i keni për jashtë? Apo ju ka ble me kaj thes patate, me kaj thes mill, edhe ju një rahat. Respekt. Nëse ju një rahat, respekt për juve. Por unë jo me ata që jënë për jashtë. Kështu që një përshëndes, knas në jo, veç vazhdoni se mire keni jo. Derisa të rëzusht, edhe tani flasim. Miq, Zoti ju rujt, mirë pafshim video radhës. Populli im i dashur në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, gjithë botën, aty, mos lëshoni pe, ju lutem, mos lëshoni pe, o sot o kur. Zoti ju rujt, mirë pafshim.